Zeshkani nuk është vetëm në jetë, sepse ka familjen që suportojnë shumë. Ka motra dhe vëllezërit që e mbështesin shumë. Valentina mund të ulesh, ë por Zeshkan ë na ka prit një natë shumë veçantë. Ë pse Zeshkan beqar? Pse dashnia po të përvlojke e para, e dyta si ma herët që e kom përmend në atë misionin tjetër, mas 20 vite jam i tradhtum. Pa? Edhe se një veten sot mirë, edhe ata kom me kujdes me menën teme që do të shkoj bash aty ku duhet. Të zgjedhi për jetën. Për shkak të tradhtisë nuk po dashuron, domethënë është lëndu nga tradhtia dhe ë ka vendosur me nejt beqar. Ë Migjer, ti si mashkull, a kishe me nejt beqar në qoftë se një femër të ka tradhtu? Shiko, nëse një femër më tradhton ka shumë tjera apet, po puna është pyetja më saktë, është nëse do e kishe dash vërtet aq shumë atë femër unë, sa që me ja fal tradhtin.